Dy organizatat më të mëdha botërore në fushën e emigracionit, JOMB dhe UNCHR, do të ndihmojnë Shqipërinë për menaxhimin e flukseve migratore dhe integrimin e shtetasve të kthyer. Koordinatori JOMB për Ballkanin Perëndimor, Peter van der Over, bën të ditur se do të nisë dialogun me qeverinë shqiptare për të hartuar një paket me prioritetet e vendit për emigracionin. We thought it was very important to have that event here in Albania because as you mentioned, Shqipëria ka dinamika dhe flukse të ndryshme migratore. Eventi i sotëm shënon fillimin e një dialogu me qeverinë, me shoqërinë civile apo me akademinë, në mënyrë që gjatë kësaj periudhe të konsultimeve në vend të kemi një paketë për në samitin tjetër të New Yorkut për prioritetet e Shqipërisë në lidhje me menaxhimin e emigracionit. Sipas koordinatorit të JOMB për Ballkanin Perëndimor, flukset emigratore si ato të shqiptarëve përgjatë viteve të fundit kryesisht drejt Gjermanisë duhet të menaxhohen vetëm nëpërmjet punësimit të ligjshëm. And we hope as IOM that the global compact will do that. We should create more. Një aspekt shumë i prekshëm i marrëveshjes globale për migracionin do të ishte krijimi ose zgjerimi i mundësive të ligjshme për punësim si kundrapeshe flukseve migratore, që edhe Evropa si vend destinacioni të mund të përfitojë këto aftësi dhe nevoja që ka për punë, por pa cënuar njëkohësisht aftësitë që i duhen Shqipërisë për të zhvilluar. Ndërsa zëvendës ministri i Mirëqenies Sociale Bardhylka Kospiri bëri të ditur se fokusi i politikës së re të emigracionit që po hartohet do të jetë pikërisht emigracioni i ligjshëm. Ka nisur përgatitjet për hartimin e politikës së re për menaxhimin e emigracionit në Shqipëri, një politikë që synon vendosjen e një sistemi të efektshëm të menaxhimit të emigracionit në Shqipëri me fokus të veçantë te emigracioni i rregullt. Sipas raportit të Eurostat të emigracionit për vitin 2015, numri i kërkesave të shqiptarëve për azil në vendet e Bashkimit Evropian, kryesisht në Gjermani, arriti kulmin me mbi 65.000 kërkesa, ku mbi 30% ishin fëmijë të pashoqëruar nga prindër.